me safir të nderuar nga të gjitha trojë shqiptare. Mirë se keni ardhur që sot së bashku me ne banorët e qytetit tonë të dashur të shënojmë festën e ditës së ulqimit. Shkurtimisht me lejoni që t'ju kujtoj që përfama e komunës së ulqimit është themeluar në shekullin 5 para erës sonë dhe me kushtimin romak të tij në vitin 163 para erës sonë ka fituar statusin si qytet i pavarur brenda perandorisë romake. Nga viti 1941 deri në vitin 1944 ishte njohur si bashkësia e Ulqinit, si pjesë e mbretërisë shqiptare. Formën e sotme të qeverisjes lokale, komune ka fituar në vitin 1952-55 me reformat në administrimin lokal e Republikën Popullore të Malit të Zi. Në vitin 1955, me reformat e reja të qeverisjes lokale, komunës qytetare të Ulqinit u bashkua komuna fshatare e Katërkollës, anës së Malit dhe u formua komuna e Ulqinit. Dita Ulqinit është festë zyrtare e komunës Ulqinit dhe është e shtuna e parë e muajit prill e cila simbolizon përfundimin e mbledhjes së urinjve, daljen e detarëm në tetë dhe fillimin e sezonit turistik. Këtë vit festa e Ulqinit të festuar me 2 prill. Përndër të kësaj dite në Ulqin u mbajtë një sër aktivitetesh si konferenca e 8 ndërkombëtare dhe shkencore, u organizua manifestimi qendror, Akademi Soleme, ku morën pjesë mesafirë të shumë nga qyteti ynë dhe nga jashtë, njerëz të politikës, artit, shkencës, kulturës dhe të gjithë të ftuar të tjerë. Ne këtu në Mërgim, në Chicago, këtë ditë po shënojmë sonë të gëzuar dhe të kënaqur që jemi të gjithë së bashku. Por, pasi që jemi të gjithë së bashku, me lejoni që me 1 minutë heshtje të përkujtojmë edhe 1 prillin, 71 vjetorin e masakrës së Tivarit ku masakruan më se 3000 savet. Ju lutem në rast se ka mundësi vetëm me 1 minutë heshtje, çojmë në këmbë. Lavdi dëshmorëve të rëndë. Në radhë janë urimet që vinë nga Ulqin. Urimi i parë. Të nderuar bashkëqytetarë, dua që nga mendlidhja juaj ju përshëndes dhe ju dëshiroj suksese ju dhe gjithë familjeve tuaja që gjendeni në Chicago me noi. Më gëzoi shumë informata që ju dhe këtë vit tradicionalisht po festoni ditën e Ulqinit, ditën që simbolizon lidhjen e tarisë sonë dhe pasurisë sonë tradicionale, ullirit dhe ullishtës. Me këto dy elemente të traditës sonë, që kanë vlerë të madhe edhe ne po festojmë. Fati i jetës sonë me ne shqiptarët e gjithë komunës Ulqinit nuk ishte shpesheri drejtë. Fëmijët tonë më të mirë, me mira janë larguar nga vendimja në kërkes të një jetën më të sigurt ekonomikë. Kam dëshirë të them, në vendimin tuaj të re në Amerikë, ju keni gjetë ndoshta mundësi të reja për jetë me begate dhe me të suksesshme. Por duhet ta keni ndërmend nga vini dhe kush jeni. Ulqinit ju i mungoni dhe mungesa juaj ka lënë gjurmë në zhvillimin tonë si komunitet. Diaspora për mua sekretari i komunës Ulqinit ka një vend të rëndësishëm. Ju siguroj që do të jemi çdo herë të gatshëm që të punojmë së bashku. Ndjenjën e diasporës edhe unë në një kohë kam shijuar dhe ju kuptoj plotësisht, thotë kryetari i komunës Ulqinit Nazir Cungu. Ju ftoj që të investoni në vendindje dhe që me kompani të uet të hipni kontribut të shmuar në vjetesës që shqiptare, sepse në ndodhë që një shumit se madhe të rinjve po e lëshojnë vendin e vetë. Duke analizuar situatën ku gjithemi dhe trendet e viteve të fundit, unë si kryetarë dhe gjithë komuniteti kemi ndruar hap guzimtar dhe me përgjësi që të ndryshojmë këto trendë. Koalicioni gjërë, i cilë duhet të fokusohet në punë dhe rezultate që mundësoj zhvillimin shoqëror, ekonomik, kulturor, në Ulqinë në përgjësi. Ulqinë si qendër të gjithë shqiptarëve në Malin e Zi, duhet të jetë komunë dhe komunitet i zhvilluar, për shembull jo vetëm për ne, por të gjithë mbarë, edhe shqiptarët, edhe të tjerët që të shohin se kultura shqiptare në Ulqinë është më se 1000 vjeçare. Ne në këto momente kemi marrë përgjësi në situatë të vështirë të përgjithshme, por jam i sigurt që shumë shpejt dëshirat tonë, por edhe duhet që të jemi më të sigurt dhe të zhvillojmë sa më shpejt. Ju përshëndet për zemërsisht e Nazir Cungu, kryetari i komunës së Ulqinit. Mjetet të informimit të masovik në Ulqin kanë në rëndësi të madhe, andaj dhe ja një përshëndetje tjetër. Radio Ulqin, gjithsesi stafi i tij, përshëndet dhe uron të gjithë bashkëtarët tanë, të cilët jetojnë dhe punojnë në Chicago dhe gjithiu, duke vlerësuar për herë në radhë rolin dhe kontributin e juaj të pakursir për vendimin dashur.
gëzuar ditën e uqimit me ndërime drejtori i radio uqimit Muzaffer Çavshi. Muzaffer të ndëruar tani radhën e ka kryetari i shoqatës së uqimit i ndëruari Samir Gjelek. Samir urnoni. Mbrëma, zonja dhe zotrinj, në emrin tim personal, Samir Gjelek, dhe në emër të kryesisë së shoqatës Ulqini, ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj. Së pari dua të falenderoj të gjithë donatorët të cilët e mundësuan këtë mbrëmje, familja Hoxha, Nasër Jahja, Akim Kurti, Hasan Ramushi, Nazim Cuca, Shaban Zenuni, Hasan Kovaci, Smail Gjelek, Riza Mila, Skende Duraku, Afrim Tagani, Senat Duraku, Nail Resili, Gencu Ikashi, Mirsat Kurti, Ali Mastafa, Eles Gjelej, Mirsat Kraja dhe Besim Lukujs. Po ashtu duhet të theksej që Shoqata Ulqini, vitin e kaluar, ka filluar antarësim me vullnetin e çdo bashkëtetari për të ndihmuar shoqatën në programet vjetore. Antarësia hap mundësin që shoqata të ofroj programe dhe evente kulturore me traditat tona. Për të antarësuar, mund të merrni informata nga kryesia e shoqatës. Shoqata Ulqini në programin e saj për vitin 2016 do të organizoj piknikun me 29 maj, piknikun e në muajin shtator dhe pashtu, si çdo vit, organizimin e mbrëmjes së vitit të ri. Për të gjitha ato që dëshirojnë të sjellin ideja dhe sugjerime, janë të mirëpritur. Po ashtu kush dëshiron të jetë pjesë e shoqatës, jeni të mirë se ardhur për bashkëpunim. Në fund, dua të theksoj që një falënderim i madh shkon kryesisë së shoqatës që me punën e tyre të palodhur përpiqen që të organizojnë eventet e tilla që traditat tona mos të humbin. Këto janë Hasan Kovaci, Senat Duraku, Afrim Tagani, Mirsat Kraja, Besim Lukovic, Kencu Ikashi, Arben Cunca, Gzim Mehmeti. Uroj që t'ja kaloni një mbrëmje të bukur, faleminderit. Zonja dhe zotrinj, me dëshirë që mos ju marim shumë kohë, dëshiroj para se t'i përmeni disa emre një dorë tërkitje, dorë tërkitje tjetë ashtu modeste, sepse dorë tërkitje të më dha do t'i bëjmë kur t'i shofim se a në vërtet, ato që kanë ardhë në arbitu do t'a tregojnë vetën e vetë. Pra, milioni që ju dojnë me dje që sonte për disponimin tuaj në mesin ton, janë këngëtarët Suaz Shaptafa dhe Mevlut Boli, një dorë tërkitje. Por se syrin shigjeta, në mesin tonë kemi dhe një mesafir që ka ardhe në mesin tonë vite më radhë, është edhe i kantarë, du të përmendi erën, se gjithë njimni, me siguri që edhe i kam në anderuar në ndo një interpretim. Edhe një, shërojnë më remjet të këtë. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.